interesante janë ansambli Gura e Kurbinit. Vinë me disa pika dhe ato janë motive, dasme, kurbinase. Vinë me këngën Beteja e Albulenos, interpreton Augustin Ceka dhe Marko Hoti. Vinë me këngën Për Nën Terezën, interpreton Eva Gjoka dhe grupi. Vinë me këngë Gurbeti, Irmangjit e Beqarit, interpreton Angelina Gjergji. Dhe me valle venqe, kurbinase, apo valle vendase, si që thonë këta. I presin në nduar trukitje të vaja. Thank you.
Yeah.
Vale. Ya te pedí la droga.